Shenjat e horoskopit të cilat nuk i braktis fati kur. Janë tepër me fat dhe përkundrazi, mund t'ja dalin çdo gjëja. Për ta zbuluar, le të qëndrojmë së bashku në këtë video të Publialp më njëherë. Peshorja. Peshorja njihet si rrallë herë si më optimiste dhe zodiakut, por nuk bën kurrë plane dhe në këtë dukje nuk mund të jetë e qasshme me këtë sjellje apo edhe me këtë veçori. Janë fatlum ata të cilët e kuptojnë një peshore që është tepër optimiste. Nuk bën kurrë plane dhe çuditërisht gjërat i shkojnë gjithmonë ashtu sikur se dëshiron. Është një ndër shenjat më të përkohëdhelura të fatit, edhe pse nuk është kurrë në kërkimin e tij. Duhet të falenderoni planetin tuaj Venus, i cili e bën këtë gjë të jetë më shumë e fat në jetën e tij. Akrepi, njësoj sikur se instikti për të qenë në të njëjtin emër, edhe akrepi i horoskopit nga krau tjetër ka një pickim të fatit e cila mund të jetë me lumturinë e një akrepi të vërtetë që është në jetën reale. Nga krau tjetër, edhe pse shuheni për qasjen tuaj jo fort pozitive me situata të cilat janë të vështira, duket sikur fati të roket pikërisht në derën tuaj. Kjo gjë ju ka ndihmuar dhe suportuar të hidhni po aq shumë situata pa u sforcuar. Edhe më kot nuk thoni, është fati, nuk e çai bën. Shenja tjetër zodiakale që karakterizohet në këtë listë është padyshim shigjetari. Shigjetari është po aq fatlum sa dy shenjat për ardhse, në mos pak më shumë. Ja dilni të kaloni me sukses çdo sfidë, çdo situatë vështirë pa u munduar fare. Duket sikur fati është gjithmonë në anën tuaj dhe ju mbron gjithmonë. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.